Një grua kthehet nga Shtetet e Bashkuara me avion dhe, pranë saj, ulet një prift. Padre, thot ajo, mund t'ju kërkoj një nder? Sigurisht, bi, nëse mundem, pse jo? I përgjigjet prifti. Shikoni, padre, unë bleva një makinë roje për femra. Është shumë e mirë dhe shumë e shtrenjtë, por kam frikë se do të më duhet të paguaj një tarifë doganore të lartë, sepse nuk është përdorur kurrë. A mund ta fshehni nën pelerinën tuaj? Sigurisht që mundem, bi, thot prifti, por problemi i vetëm është se nuk mund të gënjej. Gruaja mendon për një çast dhe pastaj i jep makinën e rojës. Në aeroport, doganieri e pyet priftin nëse ka diçka për të deklaruar. Nga koka deri te beli, asgjë, biri im, përgjigjet prifti. I habitur, doganieri pyet. Po nga beli e poshtë? Aty poshtë, përgjigjet prifti, kam një mjet për zonjat, që nuk është përdorur kurrë. Doganieri shpërthen në të qeshura dhe thot. Vazhdo, të vi tjetri.